Ndryshime që kisha dashur me pa në Kosovë në vitin 2016. Papunësia problem i kamatshëm, duke marrë parasysh nivelin e papunësisë në Kosovë nga rezultatet e përgjeshme të popullsisë, në vendin tonë papunësia është 44.9%. Por si të zbutët dhe eliminohet këj problem, duhet që qeveria të punojë më shumë në këtë drejtim, duke bindur investitorët e jashtëm të investojnë më shumë në vendin tonë. Hapja fabrikave të reja dhe të ishte mesë e mishte ardhur për qytetarët i këti vendi, duke i bërë ata të mësion bërë shpresa. Tjetër problem është edhe dega arsimit. Arsimi në vendin tonë ka ngjese të shumta, si në objektet shkollore, po ashtu edhe në mësim dhënje. Shumica nga shkollat e mesme të larta nuk kanë as laboratori ku dhe të zhvilloheshin praktikat e lëndve shkencore. Një temë tabu kohëve të fundit është edhe liberalizimi i vizave. Duke si qytetarët e Republikës së Kosovës po e humbin durimin për zvarritjen e liberalizimit të vizave, ku do të ishim më të lirë që të njohim shtetet e tjera dhe të njohim kulturat e tyre. Shembull për humbjen e durimit të qytetarëve mund ta marrim eksodin masiv të vitit të kaluar, ku më se 50.000 qytetarë të Kosovës kanë lëshuar vendin ilegalisht. Zbatimi i ligjit. Ligji është një sistem rregullash ku njerëzit duhet të ndjekin në vendin e tyre apo në shoqëri. Por në vendin tonë, zbatimi i ligjit nuk është në pikën e duhur, duke nisur nga vetë pushtetarët që e thejnë atë dhe më pastaj nuk marrin asnjë dënim. Tjetër problem është barazia gjinore dhe diskriminimi. Barazia do të thotë pjesëmarrje e barabartë e femrave dhe meshkujve në të gjitha fushat e jetës. Por tek ne ka një problem. Ne hasim çdo ditë në parregullsi, ku femrat janë ato që janë gjithmonë të diskriminuara dhe burrat janë lider. Një ndër gjërat që dua të bëhet në vitin 2016 është edhe shfrytëzimi i pasurive nëntokësore. Kosova njihet për linjet. Sipas disa kërkimeve të mëhershme, në bazenet e Kosovës numërohen rreth 15.7 miliardë tonë. Mund të llogarisim se këto rezerva do të përdoren gjatë 150 apo 200 viteve të ardhshme. Tjetër pasuri nëntokësore është edhe minjera Trepçës. Trepça është një minjerë lashtë plumbi, zinku, argjendi e mineraleve dhe kristaleve të ndryshme në Kosovë, gjithsesi në komunën e Mitrovicës. Trepça më nuk prodhon. Kjo shprehet mjaft keq në prodhimin industrial të Kosovës dhe në eksport, sepse pjesa dërmuese e produkteve të Trepçës eksportoheshin. Për reaktivizimin e Trepçës nevojiten investime të mëdha, të cilat duhet të sigurohen nga partnerët e jashtëm ekonomik dhe të brendshëm. Kosova ka nevojë për zhvillim, dhe atë mund ta bëjmë ne, qytetarët e këtij vendi.